thënë menshuria që kanë gjetur tek Bibla më ka përmirësuar jetën. Nuk themi që jemi më të mirë se të tjerët, ne përpiqemi ditë pas dite të ndjekim parimet e Biblës. Vepra jonë kryesore është kjo. Vepra e predikimit, shtëpi në shtëpi. Ngjarje, dëshmi, organizat fetare dhe keq kuptime. Në Shqipëri ka rreth 6000 dëshmitarë të Jehovait, por pjesëmarrja në aktivitetet tona fetare ka shkuar deri në 15000. Historia e dëshmitarëve të Jehovait në Shqipëri. Kjo foto është bërë diku para vitit 1930. Është një foto me një grup të organizuar ose kongregacion, siç e quajmë ne, me dëshmitarë të Jehovait në qytetin e Vlorës. E shtunë, ora 18 me shkurtë shqip në MCN TV.